pasur sot emocione fituese, që fituese, por edhe si dola shenuese. Ndjen shumë e mirë, në fakt, pikësuari me fitu kupën, pastaj edhe me realizu në ndeshje të tillë është një normal një emocion më i veçantë. Sot ti që në lojtarë më të mirë në fushën? Faleminderit. Puna jam ja është që me dhonë më të mirë, so, jo vetëm në këndeshje që është finale e kupës, por në gjithë ndeshje që më jepet mundësia me lujtë. Në që gjithmonë kënaqur që jeni pjesë e kësaj skuadre? Po, pa tjetër, nuk besoj që nuk është dikush që nuk është të kënaqur në ekip, por edhe ato që si janë ekip kanë qef me konë pjesë e vlaznisë, sepse është një panel që peshon rënë, edhe 9 vjetë me vazhdu me të njëjtin ritëm nuk është e letë, por që është një ekip që punon shumë dhe vetë puna që bëhet gjatë gjithë vitit e mundëson që me arritë në këto suksesës ka qletë. 7-0 sot finali. Jo i denë ndoshtë për një finale. Jo i denë për një finale. Jo i denë për një finale dhe na këshëm pas qef me pas t'i këndërshtarë pak më denë për neve, por kjo është realiteti i futbolit tonë këtu në Shqipëri dhe kjo është Vllaznia. Në kohë, 2 vjetë të skuadra shkodranë, 4 trofe. Nëse që është diçka në cilë në aspektin për ti? Është shumë ndjenja veçantë për mua dhe jo vetëm fitimi i kupa për këto 2 vjetë, por edhe arritja në 32-shën më të mirë, shpresojmë ta përsërisim këtë vjetë të njëjtin sukses, pëse jo dhe në 6 më i qepë. Për në Skopis.